E thash edhe në hyrje që dikun rreth 450 euro për hektar është subvencionimi. Po mande nai kreta ata që duan me mbjell, ju intereson edhe sa ka shpenzime, sa ka për ple, sa ka për spërkatje, sa është për mbjellje, sa është për korrje për një hektar. Është pak problem se nuk mundesh gjithherë me të njëjtin çmim me këtu punë. Na për shembull si vjet farën e kemi blet 80-85 euro për hektar. Do të thotë para forës është dosht pregaditja, është dosht arimi, është dosht frezimi, është dosht gjitha ato, edhe ato janë shpenzime në veti. Masa na i kemi spërkohet për barishta, ka kushtu dikon 38 dhe 40 euro për hektar. Ka kushtu edhe shpartitja ma vonë, edhe ajo ka shku, është një kostë në veti, edhe qita është dhe qitu. Kushe pagunë dhe kombojnë, dhe të ato është bagën i farkoste. Kushe pagunë kombojnë, që i ko mjetet e veta, është... Pra përsisht dhe tiku 130 euro dita për hektar, po? Për hektar, po. 130 euro hektar i kombojës, kush dënë me kohë. Që si ko normal masinën e vetë, që si ko ato kombojnë e vetë. Po du me ditë, nëse të ta kishit pas dikant prej Ministrisë e Bujësisë për Baldjush, cilat kishit me kohë ato kërkesat bazë të juja që mas shumë ju kishë kry pun juve si kur të realizoshen? Absolutisht, saj përket lullë e djelit, duhet këtë politika Ministria me hapë një fabrik dvojit, një ose dy, se për para në edhim që një sistemin ka pas fabrika dvojit, tash s'ka. Me qenë se s'ka fabrika dvojit, është pak dhe është pak sfidus, është pak problem, se s'ki ku e dërzan. Mirë po na e kemi mjëllë me shprejë se nështë ta do të hopët diqka, ose tregu i ashtëm, që s'pe pëlqej hitë, se tregu i ashtëm, i ka sfidat e veta, du është më marrë me dokumente ma shumë, du është me pas në i farfirme, du është me pas në atë të senë, nuk i dim fërtë, kështu që... Vinë gjitha, disa prej kultivusit e lëdjelit ju kanë thonë që duhet edhe një koste për të pagu saj për ketë transportit, për të ekspertuja shtetit. Nuk jem bolë informum, po kam dëgju që gjithsesi, kur të transportarësh jashtë, me siguri transportin e ki borë të ishtë. Êshtë një trek i sigur, për transporti është borë. Transporti është bagi një harë borës, është bagi i shtetë.